Shqipëria mërë sot kryesimin e kshilit e Evropës të cilën do të adrejtoj për gjashtë muaj. Ceremonia e dorzimit të presidencës nga Britania e madhe të Shqipëria do të bëhet në selin e kshilit e Evropës në Strasburg, në cilësin e ti si zë president i Komiteti të Ministrave të kshilit e Evropës, zëvëndës kryeministri dhe ministri punve të jashtë me Edmond Haginasto, do të paraces prioritetet dhe aktivitetet e kryesisë parë shqiptare të këti organit të rëndësishën politikë. Pjesë e delegacionit zyrtar shqiptar do tjetë edhe Zoti Iliru Smajli, kryetari i delegacionit parlamentar shqiptar, si edhe zoti Ferdinand Poni, zëvendës ministri i Brendshëm. Këshilli i Evropës dhe institucionet e tij na shoqëruan dhe na asistuan për rreth 20 vite në rrugën e konsolidimit të shtetit shqiptar, duke ofruar një kontribut të vlefshëm me qëllim për mbushjen e organizimeve të ndërmarra nga Shqipëria në momentin e antarësimit në organizat. Sot kjo kryesi na ofron një mundësi të shkëlqyer për të nxjerrë në parë rezultatet e rrugëtimit tonë të përbashkët drejt konsolidimit të vlerave, ku mbështetet organizata, shtetis të drejtës, demokracia, respektimit të drejtave të njeriut e të tjerë. Për her të parë nga antarësimi në këshillin e Evropës më 13 skorik të vitit 1995, Shqipëria do të marë kryetsin e Komitetit të Ministrave të Organizatës për periudën 23 maj 9 nëntor 2012. Në përmjet kësaj presidence, Shqipëria do të bëhet zëri përbashkët i 27 vendeve antare me moton të bashkuar në diversitet. Marja e presidencës do të shoqërojat me një ceremoni festive, gjatë së cilës do të ekspozojnë objekte me vlerë të trashegimisë pasur kulturore dhe artistike shqiptare.